Lediana Prenga, sigurisht që Lediana është një ndër vajzat më të pëlqyera të momentit nga publiku. Shkak për këtë është diellja që Lediana ka patur brenda në program dhe dashuria që pati me Mevlanin, sigurisht kanë qenë dy nga pikat kryesore që publiku e ka pëlqyer. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Çdo story apo post që Lediana bën në Instagramin e saj personal pëlqehet dhe komentohet shumë. Çdo ditë ajo poston story të ndryshme, si kundër përgjigje për Mevlanin apo thjesht diçka për të ngacmuar fansat. Fotoja e radhës që vum re tek Lediana ishte e rregulluar deri në detaje, e zbukuruar dhe më e çuditshmja, ishte në ngjyrë vjollcë dhe mishkrimi ishte ngjyra vjollcë është e preferuara e tij. Ky mbishkrim godet sërish në storin e Ledianës, se çfarë ajo nënkupton me këto postime që bën, vetëm ajo e di, kështu që shpresojmë që në storit e tjera të jap informacion për të gjithë ne që presim syedesh se çfarë do të thotë ndonjë përgjigje në lidhje me Mevlanin.